Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u përfshi sërish në debate mbi dekretin e presidentit për anulimin e datës së zgjedhjeve. Në mbledhjen e thirrur nga anëtarët e majorancës, kryetari Klemenc Guri deklaroi se do të votojë kundër çdo vendimi përveç atyre që emërojnë vëzhgues. Me keqardhje shikoj që nuk ka asnjë përpjekje serioze nga askush, as individ, as institucion që mundet të kenë mundësinë ligjore për të bënë lëvizje dhe për të bërë një vlerësim ligjor real të dekretit. Jam kundër vendimarrjeve në parim. Nuk kam asgjë me brendim, po në parim. Ndërkohë që do të cedoj nga ky qendrim vetëm për vëzhguesit. Debate pati dhe për ndryshimet e fundit të qendrave të votimit në disa bashki në vend, ku Zguri aludoi se ndryshimet po bëhen sipas kraut politik të drejtuesve vendor. Vazdoj me 85-ën Selenica, 1 2 3 4 5 6 7. 7 qendra votimit, të 7-ta në rastisin të amortizuara, 10 ditë para kësaj. 8, më fal. 67-ta po Gradec, e njëjta histori. Kjene një shpjegim? Apo kam zaj përkisë një subjekti tjetër dhe të tjera të janë ndryshe? Të shpjegim e ka dhënë kryetari bashkis i cili ka tagret për të kërkuar veprimet caktuara nga KQZ-ja. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka deklaruar se do të vijojë me punën për përgatitjen e zgjedhjeve vendore duke mos njohur dekretin e presidentit që anulon 30 qershorin si datë votimesh.